Kemi shumë vide, bërë nga ti 9 vide që punojmë, që kemi akademin, punojmë, dhe kemi pas, kemi po nxjerrim po thosë kemi bërë një marrëveshje me kimin e Tiranës, me Dinamo, sepse neve I qëm lojtar dhe në 15 vjeç, moshën dhe në 15 vjeç, pas të ne ja qëm ekipeve këtyre. Kemi bëjësat ashi, ne mundomi që të nëzirim sa më shumë, se ka element, ka cilësor, mundomi nëzirim sa më shumë, sepse edhe neve atë kënaj si do kemi nezë pas nezë, kur këta që, fmi që po servisim në sot, duham që të jesim për para, dhe kënaj si ajon kjo është, kur ne kemi kontribuar dhe kemi djersitur shumë për këta fmi, bashkë me këta dhe këtyre, dhe di shofim sa më lartë. Do edhi kënë e si e veçanta për neve. Si që na kanë stërvitur në ne, ku kemi qenë dvegjil, ka një ndryshim të madhë. Për vetë faktin, sepse ku kemi luajtur futboll, ka qenë ndryshim tjetër, ka qenë një kohë tjetër. Tani, më parë kemi luajtur futboll. Tani është ndryshë, sepse tash duhet të mësojmë këta që të lozin futboll, të ezi për para. Është pak e vështirë, normale, sepse janë fëmijë edhe ndonjëherë janë pa që ndryshëm. Por është më ne punojmë me kënaqësi. Unë edhe stafi im punojmë me kënaqësi, sepse ka shumë fëmijë me cilësi shumë të mirë. Dhe ne mundohem t'i përgatisim sa më shumë. Si mas ne punojmë vetëm nga ana e teknike për t'i përmirësuar me topin, për t'u zhvilluar. Pjesa që në shqetëson më tepër këta fëmijë kanë shumë nevojë sepse socializohen me njëri tjetrin, disiplinohen. Dhe për ne është kënaqësi punojmë me këta fëmijë.